stopën një mjekë psikiatrë në fakt, janë nëse panevojshme, ma dje subversive. Këllon prej 500 fëmijësh, qesën në një reshtë të gjatë, mes për mes kushës së armësit. Nuk dua televizor në dhomën e djalit, apo dhe? Da shumë sot të gjithë kanë televizor, po dojë masajsh të mirë, nake? Mori një bashkë e roba shumë në suri. Edhe, me të vëllë të një. Mirëmbrëma, jemi në shfaqet e fundit të premierës e quajtur absolute për rajonin, Ekus, e dramaturgut anglez Peter Shaffer. Jemi këtu me dy njerëz të teatrit, regjisor, njohës, studiues të teatrit, Lorin Terezi dhe Romeo Kodra. Faleminderit që pranuat për të diskutuar një premierë të teatrit shqiptar shumë e vështirë që njerëzit të shprehin mendimet e tyre. Për këtë arsye edhe ju falenderoj. Dua përshtypjet e para fare të kësaj pjese për cilën është thirrur një regjisor i huaj, bosnjak, vepra e tij jo e panjohur krejt në teatrin shqiptar. Ka pasur produksione me trupën e Kosovës, produksione me trupën e teatrit shqiptar të Shkupit. Ky është produksioni i parë me trupën kombëtare të Shqipërisë. Romeo, Lorin, ne do t'i kapim një më një disa elementë, por duhet ta filloj nga perceptimi i parë, sepse kam përshtypjen që perceptimi i parë është dhe ajo hyrja, ose refuzimi i parë që mund të kemi për një vepër. Me ty si ka ndodhur, Lorin? Në opinionin tim është një produksion shumë i mirë, në total të ti. Në anën provokative, që ka pjesa, ashtu e drejt për drejt, si që është, dhe sigurisht edhe në një pikpamje regjizoriale, mua më duket që kemi të bëjmë me një regjizor që filozofon mbi veprën, që abstragon në momente të caktuara dhe ka një mendim të tihin. Mendoj që në disa momente mbase të prohet, me detaje, duke qenë i drejt për drejt, duke i folur ashtu drejt për drejt realitetit, dhe sigurisht jam dhe në qik skeptik në zbërthimin e një marrëdhënie, po nëse do ndalej më vonë në zbërthimin e marrëdhënies, në zbërthimin e marrëdhënies gjykatës me psikologun, sepse në tërsi të tërës, aty merret ekstremiteti i një djali që për hir të ndrydhjes, të shtypjes, sigurisht rasti më ekstrem merret, ka pasur këtë deviacion që ka bërë këtë veprim, dhe kjo paralizohet në jetën e ndrydhur që ne bëjmë për hir të konformizmit të punës, të gjithë gjërave, dhe bindim vetëm që ky është realiteti jonë. Afishja poster i shfaqjes ka një gojë të hapur me zinxhirin që në këtë moment ka një simbolik. Është një bllokim i shprehjes, është një bllokim i çlirimit të mendimit, të folurit, që është dhe thelbi i marrëdhënies që kanë dhe personazhet mes tyre, qoftë psikiatri në rolin e cilit luan Timo Floku, qoftë djaloshi, mendoj, domethënë, që ka kryer një krim në roli i Glizarka. Në këtë kontekst i referohem autorëve të mëdhej. I referohem për shembull librit Bora të Pamukut. Kaja shkon Kars, në qytetin e Karsit, për të bërë një kronik për gratë muslimane që vrasin veten, apo jo. Nuk do të largohem nga tema. Autori jep këtë arsye në pamje të parë, por brenda gjithë kësaj ai do të shkojë aty që të shikojë dashurinë e vet të hershme që ka qenë kaq kohë larg. Në të njëjtin kontekst, mendoj që ky autor i madh, gjykatësia e sjell djalin tek psikologu, më tepër për hir të flirtit, dhe kjo marrëdhënie, djali ishte një sebeb, pavarësisht se psikologu bie pre e kësaj ndrydhje, dhe në psikanalizë aty dhe në analizë të asaj që i bën punës ti, ai kupton që ai është vetë një i burgosur dhe mungesa e lirisë dhe gjitha. Por nisja e gjithë kësaj gjëje nuk mund të ishte dot për hir të moralit punës që një gjykatës e ndershme, unë në këtë kokë nuk e besoj, të paktën. Pavarësisht se ai më mbrapa e diferencon gjykatësin nga gjykatësit e tjerë dhe thotë unë jam ndryshe, thotë ajo del flet drejt për drejt publikut dhe thotë unë jam ndryshe nga kolegët e mi, unë luftoj. Është era dy që më thuaj flet drejt për drejt publikut. Me sa kam parë edhe tekstin e Shaferit, ai e përcakton vetë pozitën e absolutisht e psikiatrit. Është në rolin e narratorit, Timo Floko? Është dhe personi që duhet të krijojë këtë marrëdhënie të drejtë për drejtë me publikun. Çfarë dështoi Romeo? Po flasim për një problem bazik të qasjes. Gjykatësia është shteti, pushteti, rregulli, ligji. Psikiatri është ai që ka dyshime mbi vetveten dhe po flasim për vitet 70,
ku në psikanalizë ka pas, po. Eksaktësisht, në psikanalizë jemi në kulmin e problematizimit të vetë psikanalizës. Romeo, faleminderit sepse dua të plotësoj diçka në lidhje me këtë. Me sa jam informuar për rrethanat ku e ka shkruar Shaferi këtë vepër, thuhet që e ka shkruar pikërisht në hijen e disa proceseve, disa zhvillimeve në psikanalizë dhe konkretisht me veprat e Ronald Lengut, një psikanalist skocez. Dhe vepra e kus me shkas dhe nga një kronik reale, më thonë që ka ndodhur në Anglinë jugore, një 17 vjeçar qoron 6 kuaj në stallun ku ai punonte. Do me thonë rrethanat, do e ta plotësoja këtë. Në radhë parë duhet edhe specifikojmë, do me thonë kush bën teatr nuk bën psikanalizë. E thotë Stanislavski që në hapjet librit ti, mbi sistemin e Stanislavski. Do me thënë, ne përdorim termat e psikanalizës, po mos e merë një si term shkencor psikanalitik. Do me thënë, janë instrumenta, fjalë të teatrit. Kështu që i lejohet vetë autorit, teatrantit, të eksperimentoj me termat e psikanalizës. Për kjo s'do thotë që nuk ka dijenim mbi termat e psikanalizës. Dhe, kur vjet në skenë kjo shfaqje, problematizohet vetë qasja e psikologut, si dikush, si një pedagog, si një dikush që do të shpëtoj, të fut në klinik dhe pastaj ky njeri, ky person e di mirë se kush është gjëja e mirë për pacientin. Aktori Timo Floko ka gjithë këto honet, gjithë këto turbulirat e brendshme që duhet i nxjerrë brenda. A mendoni që Timo Floko ka arritur të hyjë në ato hone dhe të dalë dhe të na e thotë që vërtet unë i kam parë ato hone? Ka çështje këndvështrimi. Ne shpesh themi që tregimtari nuk përfshihet emocionalisht. Dhe më thënë, a i tregon historin. Tani, në pikpamje emocionale, dhe në faktin që sepse ne katarsisin e pësojmë nga djali, nga historia që nga tregon djali, në raport me psikologun. Mendoj që duhesh e bërë më shumë në këtë kuadër dhe edhe të kishte një proces më të dukshëm të transformimit të këti personajji nga fillimi dheri në fund. Kjo mardhënje nuk të ka ardhur? Kjo loj pas qyrash, si të thuash, mes djalit edhe psikiatrit? Mendoj që duhet ishte më progresive në kuadër të ati, dhe më thënë, deri sa arrinte në fund. Sigurisht, pjesa, nuk folëm, edhe njerë për përsërisë, dhe më thënë, mendoj që është një vepër provokative nga ato që një teatr nacional duhet vërë. është një pjesë, them mendimin tim, është një pjesë që ti nuk del nga teatri pa menduar, është një pjesë që të provokon dhe të bënd të mendosh, punë që unë kam dash të shofë gjithmonë në teatr. Kurse si pas taj perfekcionizmit se ku duan të shkojmë, po është një gjë që funksionon në uniform, aktorët i shofë të gjithë të mobilizuar, shofë aktorë në një formë shumë të mirë aty brënda. Për kundrejt, shofë Benderemin, shikoj Ema Andrean, duket në formë shumë të mirë. Lulzeqa po ashtu. Absolutisht, premiera promovon aktorë të rinjë. I hapë fletët e bankut, i heqë robulit dhe i flaka do për tokë ashtu të ngrota e duke zirë avullu, mërë shumë bushe me kjarkë, ata marë mbret fikën nga dora. Dhe në shohë, fikën nga dora, ata marë mbret fikën nga dora. A i ka vështrimin më të abishëm që kam pasu të një vjetë. Kjo është të vërtet? Ek, këto është qipton, ek, shumë e që ditë shumë. Këngë e përë, më këndodhi. Double the man, double the pan, double the pleasure, double the gun. Romeo, sa arrin Timo ti mbledh fijet? Sa arrin tjetë a i bashkë veprus? Sa arrin tjetë trezatoj hien e një personi që duke se di gjithë shka, është në rolin e personajë që di gjithë shka. Për mendimin tim është rol shumë problematik, sidomos edhe kur regjizorit ta kanë nënvizuar, sepse Timo Floko hynë nga skena. Në më thënë mundohet... Hynë nga sala. Nga sala. Nga sala, fundi salës. Hynë nga fundi salës. Në më thënë mundohet në përmjet figurës ti të rolit, të thot që di gjohë se jemi gjithë në të rolin tim. Në më thënë jemi gjithë para gjikues me mundësi vendimare për të vendosur mbi fatin e dikujt. Kështu që mundohet të përfshi spektatorin këtu. Dhe brënda kësaj përfshiri, duhet kishte pikërisht këto turbulirat e brëndshme që tash. Është, për mendimin tim ishte tepër dokumentaristik e gjithë roli i ti. Dhe me thënë, nuk doli nga ky që tha paraprakisht Lorini. Dhe me thënë,
rëfimtari, ky që tregon. Po brenda këtij spektri, domethënë në një pikë ai fillon e vë veten në dyshim, ka disa lëkundje, pikërisht nëpërmjet dialogjeve me Alanin. Domethënë këto gjëra nuk dolën absolutisht dhe kisha dëshirë të shija këto problematikat e psikanalistëve të asaj epoke, domethënë dhe vetë pjesa teatrore ja shkel pak syrin spektatorit atyre viteve të 70-s, sepse ishin problematika sociale, kulturore. Vitet 70, jemi post 68-s. Lloji i familjes, familja, lloji problemeve seksi, të familjes, shoqëria, domethënë ishte gjithçka radikale. Me këtë pjesë autori ka shkelur pak syrin publiku, domethënë që edhe ne e kuptojmë këtë. Do të thuash që 40 vjet më pas tingëllon pak retro. Okay. Natyrisht, duke qenë në Shqipëri nuk e kemi këtë luks ta themi atër, pak atër retro. Vim tek pyetja. Kur zgjidhet një pjesë teatri, a e mbajnë parasysh regjizorët shqiptar apo ata që programojnë kalendarin artistik të teatrove tona? Që pse? Pse pikërisht një vepër? Pse duhet? Çfarë do të thotë? Çfarë do t'ju thotë njerëzve? Çfarë do t'ju thotë njerëzve të një kulture të caktuar si Shqipëria? Për të asaj që thuhet teatri ka vlera universale, e lëmë një anë këtë e dim. Të gjitha këto kam përshtypjen se duhet të kenë një ide paraprake që i paraprin. Mua nuk më duk asgjë e re. Domethënë se jemi po te njëjti autor, Peter Schaffer, që u vu, është një pjesë. Altin Basha ka vënë Amadeusin. Amadeusin, domethënë jemi janë ndruar drejtorët, por përsëri me këtë lloj broadwayizma që i shkelin syrin publikut, vazhdojnë rilindin. Po lëri. Mua më kujton, kam lexuar një tregim të Teodor Kekos, që flet për një ishte përndjekur politik që është në gramat e fundit në një spital, nuk e di për ka probleme mushkëritësh duke vdekur dhe një doktor që bëhet kurioz dhe shkon ta pyes dhe ai flet për gjithë ndrydhjen që ka pasur, që kur ka pasur marrëdhënien e parë me një prostitut që kishte frikë të kurrente aktin se mos e shikonin, domethënë ne jemi të frustruar seksualisht, sepse dhe unë e kuptoj këtë gjë. Gjithashtu dhe pas 90-s me zhvillimet më tejshme progresive me dhunën e medias, me lirinë e të bërit. Neve gjithsesi dhe mendoj dhe kjo është një përdhunim që i mund të bëhet një. Jo, mua më vjen mirë që ti bën lidhjet me letërsinë, sepse personazhe si ai i Alan Strangut, një djaloshi që është në zhvillim e sipër, është në rritje e sipër, letërsia botërore është mbushur prej saj, pastaj është frymzuar kinemaja. Kemi parasysh Clockwork Orange të Stanley Kubrick. Do thonë një personazh i cili ka nevojë të bëjë një krim, si të thuash, social, të bëjnë një vrasje për të asgjësuar një model ndosha, ose për të reformuar një model, në këtë rast familje. Ne kemi një rast që për mendimin tim është ndër tekstual i kësaj vepre, është Zabriskie Point, i Antonionit. Okay. Dhe më thënë janë këto dy të rinë që umbasin Death Valley, janë pikërisht aty dhe përfundojnë si që përfundojnë. Dhe më thënë, kam përshtypjen se është një lidhje direkte, është bërë si një topos letrar, artistik, teatror, ky lloj personazhi për ta nxjerrë dhe për të problematizuar nëpërmjet tij. Nuk ka asgjë të keqe të vihet edhe sot. Por për shembull në këtë shfaqje unë nuk e kuptoj për shembull se çynte Vettingu. Do e kisha parë. Kam një pyetje speciale për këtë Romeo. Dakor, me që Enzore po e bëj këtu këtë pyetje tani, si ju duket zgjedhja nga ana e regjizorit, po edhe nga ana e dramaturgës, sepse ka pasur deri diku një përshtatje teksti dramatik i Shaferit nga bashkëpunëtorja Dino Mustafiçit për të futur elemente të realitetit shqiptar. Janë monologët që kryejnë Gjykatësia, Stallieri dhe Infermierja, duke futur copza nga realiteti shqiptar. Nuk po bëj pyetjen anash e drejt kjo, po sa me vend është? Mendoj që pjesa depërtonte pa atë lloj ngacmimi. Nuk kishte nevojë për atë lloj ngacmimi. Ajo është gjëja që ai e tepron me drejt për drejtësinë e tij, domethënë regjizori si autor flas. Në emër të aktualizimit të pjesës. Ajo është një pjesë universale, ajo po vihet në Greqi, po vihet, domethënë nuk mund ta gjykoj dot. Bëj një analizë të vendit tim dhe them që po, kjo pjesë këtu bëhet dhe kjo pjesë këtu vlen. Dhe pastaj shikoj edhe në raport më të gjerë dhe shikoj që gjithandaj po vihet. Atëherë mendon po. Ka diçka këtu se është përdorur në mënyrë abuzive një citim nga diçka reale e kontekstit,
Vettingu, që asë njeri nuk e di kuptimin, që do të thotë vetting, mund të intervistoni jashtë qytetarë të zakonshëm, qëfar do të thotë vetting, teknikisht, qëfar është, asë kush nuk e di. Kështu është në mënyrë abuzive, e vënë në sken, do më thënë është një abuzimi, një abuzimi. Mund të ishe bërë shumë e thjesht një person, një ri, duke qënë se kemi një të ri, që gjuan me vezë kryeministrit. Kjo do ishte më me vënd për mendimin tim, dhe që dënohet me dy muaj burg. Do më thënë, kjo do ishte akoma më me vënd. Edhe pastaj du të shihnim se sa provokuese është faqja. Megjithatë duhet të themi në raport se, domethënë, unë jam i dënuar që ta shikoj faqen me skepticizmin e profesionit që kam. Megjithatë unë jam mes një publiku dhe shikoj që një aktor zhvishet nudo dhe ndjehet trauma që ai krijon në publik, jo vetëm me nuditetin, por edhe në momente të tjera. Se si ajo perceptohet aty. Ne mund të rrim dhe të themi që mbas është e tepruar, domethënë që ai. Jo, ne deri tani nuk e kemi përmendur si të tepruar nuditetin. Kjo në publik, për të qenë fair me veten time, pavarësisht se unë mund ta gjykoj, kjo në publik funksionoi. Ne nuk është nga ato funksionime që ne themi se njëherë flemi për banalitete dhe gjëra që funksionojnë. Është nuk është një funksionim banal. Jam shumë dakord. Që është një funksionim, mirë funksionim i trajtuar, që vjen dhe krijon traumë atje ku shkon në publik. Kjo është. Megjithatë, nuditeti do ishte një nga gjërat e fundit që unë do përmendja, po të vazhdonim pak atë linjën që përmendet ti melodramatike, që mua më duket që e gjejmë në disa momente të tjera të pjesës, në raportet që krijon mes personazheve të psikiatrit edhe të gjykatës, apo në skenën e dashurisë që kanë dy të rinjtë që bëjnë dashuri si dy njerëz të sprovuar, si të thuash. Domethënë, kjo ka qenë një nga gjërat që mua më është dukur e tepërt edhe e egzagjeruar. Përdorimi i mollëve, përdorimi, domethënë, krijimi i ca situatave që më duke naive dhe melodramatike. Marrim specifikisht personazhet. Dysart, ta thot vetë emri, dhe shqiptimi që i bëjnë keq në Shqip, Dysart. Është Dysart. Dysart është Dys, vdes arti. Vdes pasioni me fjalë të tjera. Gjykatësja ka Solomon, është Solomoni, mbreti i gjykatës i biblik. Domethënë janë emra simbolik me një kuptim që ta thot vet autori, ose Frank Strang, i sinqert i Strang, që është një komunist që këndon edhe internacionale në teatrin kombëtar. Po këto nuk janë ekstremizuar. Domethënë nëse Dora, mamaja, Emma Andrea në këtë rast, nuk e ekstremizon, nuk bëhet një fanatike fetare, nuk e ekstremizon këtë rol. Madje ka pjesë ku fillon publiku dhe qesh, do më thënë e karikaturalizon, kjo gjë nuk del, nuk dihet këtë kontrasti pastaj. Në pjesën e ndikimit tek djali, marrëdhënia, flasë në opinionin tim, marrëdhënia e prindërve, edhe si trajtim mrizorial, në momentet me larjen, po kujtoj ajo që lanë, a i që ndenë, lanë kryqin, lanë gjitha, si trajtim. Tani, lajt libri komunizmit. To filloj vjen dyshim kur simbolikat fillojnë të prohen, dhe pastaj më pas të vjen skena me mollët, me psikologen edhe me mosgabojnë kronologjik, shtu e cë më vjen. Dhe marrëdhënia e djalit me prindrit, në këto lloj përplasje, mua më funksionon. Dhe unë e kuptoj, më vjen edhe dramaturgjia e kësaj. Benderemi si të vjen. Mua më pëlqeu. Pëlqeu dhe Andrea më pëlqeu. Pëlqeu, jo në kuptimin kështu, se gjithë pa ashtu si vjen, tashi mund të rishtë, për mua më përçonin, diçka dhe i shofë në formën më të mirë. Neve, këthejemi tek vëndë jonë, unë mendoj që ne shqiptarët kemi familje egoiste, dhe kemi prindër egoiste, që se cili doj që fëmijat i vetë të bëhet ashtu si shdoa i dhe ashtu të plëcoj ëndrën e ti. Kjo është një nga pikat që përputhet prapë me realitetin tonë, mendoj. Të tregohet shumë dukshëm që aty ndrohet një fotografi, iqet fotografi e Jezu Krishti dhe i vjet fotografia e kalit që i dashurohet. Do me thënë, këj fmi zëvëndëson për hirë të kësaj përplasje, zëvëndëson me një zotë të rritë vetin. Për hirë të presionit, natyra shumë ndjeshme, fillojnë kërën deviacione dhe besimet të tyret që i bëjnë ndjenë të lirë dhe të qetë. A mendojnë që Iglizar e ka përmbushur rolin e vetë, një fmi i cili provon një vuajtje të tilë, ajsa psikiatri ti e ka zili, e dëshiron të kaloj në pra të vuajtje, sepse i kujton pasionin që a i ka humbur, i kujton shumë gjëra që jeta do t'ja hishte. A i duket shumë i qetë dhe kryon me një lloj ftohtësie, kryon një lloj murin darës që nuk të lë të deportosh fundet brenda ti. Dhe kjo kryon dhe pjesës një suspans që ti do të marrësh vesh në fund në trillin se çfarë po ndodhë.
çka ka ndodhur realisht me këtë djalë. Dhe kjo më duket shumë interesante për faktin se ai nuk e shet personazhin e vet, po i ruan një lloj figure që në të shpërthej pastaj më mbrapa dhe ti të kuptosh çfarë fshihet mbas ti triu që duket kaq normal. Nuk e shet personazhin e vet. Më duket sikur me këtë fjalë do të thuash një nga gjërat nga e cila vuajn aktorët shqiptar. Besoj që nuk e pash tek ai. Që është i ri dhe në gjithë ato lloj peshe. Nuk e di, domethënë, merita e regjisorit, nuk mund të thej, po pse jo merita e atij që e ruan aq bukur me ato lloj ftohtësie dhe e shtron pjesën drejt një trilli që pastaj të surprizon dhe të godet kur ai shpërfen. Romeo, debutimi i Iglit si e konsideron? Kam përshtypjen ishte perfekt. Ishte roli më i kopësitur, por mos harojmë, nuk është një roli kopësitur sepse ka kuptuar personazhin, ka ndërtuar personazhin. Ai mbi të gjitha është fizikisht është i përshtatshëm për atë rol. Çfarë mund të thuaj për ngjashmërinë që ka me aktorin Peter Firth, po, që ka interpretuar për herë të parë qoftë në teatr, qoftë në kinema. Domethënë ka qenë një referencë regjisorit që thot në një intervistë tha që sa e pash e vendosa që ishte ky Alani. Në më thënë Igli Zarka, po thash, është vrulli i ti rinor që e ka bërë të nxjerrë atë personazh ashtu. Në më thënë, nuk është një kërkim mbi rolin, mbi krijimin e një personazhi, po është më njërshmëria e ti. A i luan aty vetë vetë, në më thënë, shprej gjithë vrullin e vetës, në më thënë, nuk është perfekt në diksion, nuk është i kontrol trupi të hatashëm, po është vetë vetë. Në më thënë, nga fillimi në fund, kështu që edhe nuk del as banal, ajo lakurisia e ti. Domethënë, kjo ishte shumë e zgjidhur, e zgjidhur. Mos gaboj, domethënë, po themi që ai ka ndërtuar një rol intuitiv dhe është lëshuar mua kjo më duket mund di një lloj pjekurie tek ai në zgjedhjen e saj. Megjithatë, qofsh e gabuar, po di një lloj pjekurie në zgjedhjen dhe shtrirjen e personazhit nga aja ke zhëja që del në fund. Ashtu si zbërthej. Alan Strangu ka një marrëdhënie fizike. Duhet të ketë një marrëdhënie fizike. Sa e realizuar ju duket kjo? Me kuajt apo me aktorët kuajt? Është një marrëdhënie erotike ose që është në natyrën e moshës, thamë është 17 vjeçar, është duke u formuar fiziologjikisht, shpirtërisht, erotikisht? Është një marrëdhënie erotike. Mua më duket që ky fizicitet mungon. Ka një keq kuptim. Domethënë kur themi erotike, nuk ka seks. Nuk ka seks mashkull femër. Domethënë është erotike. Jo, nuk po flasim për Nuk diskutoj, domethënë. Nuk po flasim për seksualitet, po flasim për erotizëm, domethënë. Tek erotizmi, domethënë nuk ka plus minus, domethënë nuk ka paragjykim. Kështu që edhe vendosja. Sepse edhe teksti është mjaft i hapur në këtë drejtim, ëh? Eksaktësisht. Eksaktësisht. Domethënë unë kisha frikë në fillim mos më nxjerrin pavarësisht se u fut edhe aty. Kam përshtypjen kjo sensibilizimi i problematikës LGBT e këto gjërat. Unë kisha frikë që mos bëhej që në fillim kjo gjë. Në disa nga kritikat e shtypit amerikan kam lexuar që kjo pjesë është trajtuar edhe si një traktat për homoseksualitetin. Nuk diskutohet, po flasim për vitet 70, këtu jemi. Mbi 40 vjet më vonë në Shqipëri, por që unë kisha frikë mos dilte kjo se edhe këto janë bërë klishe që nga vitet 70. Domethënë, jo, Romeo, në këtë rast e kisha fjalën edhe për punën që ka bërë Gjergj Prevazi me elementët e tij të dans teatrit, ë. Ktu e kisha fjalën tek këtë doja të thosha, domethënë me raportin fizik apo plastik që duhet krijoj Alan Strangu me kuajt. Të cilët ai i dashuron, ai sa i shkatëron. Pres nga balerinë, sepse tre nga ata ishin balerinë. Po. Në mos gaboj. Pres që të kenë një kontrol fizik perfekt, nuk ishte, po gjithsesi edhe këta nëpërmjet të vrullit rinor, adoleshencial që kanë, ata mbulojnë rolin dhe kopsiten edhe me Alanin, që krijojnë një lloj ndërveprimi, por nuk më pëlqeu për shembull kjo qasja bidimensionale përpara publikut kur fillojnë të kërcejnë, që duket sikur ekspozojnë këtë fizicitetin e tyre. Sa herë që e dëgjoja shurmën e tij, unë vrapoja për ta parë në përfushë ose kudo gjetur, nuk ngopesha duke i parë. Si u shkëlqen të tjerë sa në njele. Ora, Alisi, nuk bën asgjë tjetër veç se gjykton shpirtra. Kujon plak të cilat mbledhin qetë të fliqen, të cilat në moment saktuar do të spërtejnë. Dhe ku këto plak të spërtejnë, do të presni vete si çfarë tonë. Të mërshme, nuk do të më shqitet nga mendja të tonë. Kurse gjithë, gjithë kaloj një krizë nervore. Gjithë? Bukur për të parë, po s'ka nevojë të teprojë. Do njërë më shdukur si fushat publicitare për këshu kompani celulare. A i e thotë... Balzimi, kënga e tyre, shumë... Nuk më pëlqeu, them drejtën. A i e nisë që në fillim,
pjesën dhe nisi një teatër epik dhe të thotë që unë do jemi drejt për drejt. Dhe dritat fillojnë të fiken shumë më mbas kur ngelet djali i vetëm dhe pastaj vjen Timo dhe fillon mblidhemi tek problemi. Ndryshe nuk do kishte atë impakt që kishte. Ndjehet impakti. Unë i besoj asaj që ndjehet aty brenda tek njerëzit dhe rigjykoj dhe rishqyrtoj veten time në ato që di unë, nga ato që më servire, nga ato që kanë impakt në publik. Mendon që Ekus, ashtu si kurse edhe Marat Sadi, është duar trokitur për ato që ka qënë, apo është duar trokitur sepse njerëzit edhe kanë zakon të duar trokasin? Kam tjetër mendim për Marat Sadin, po nuk dua të... Jo, po flas për nga teatri i madh, pretendimin për si një teatr... Unë referohem kësaj, që një vepër e mirë... Shumë të impenjuar. Një vepër e mirë artistike duhet përbëj lajmë. Duhet përbëj lajmë jo për nuditetin, po për provokimin që a i bën publike. Dhe një teatr nacional të e ka detyrë, një teatr nacional nuk është një teatr komercial që targetoj njerëzit, po është një teatr që duhet provokoj për të zhvilluar kulturarisht një stat tjetër publiku. Do bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare për të rikthyer në studio. Po për një gjë jam i sigurt. Koka e kalit është një mister kriti pa një opër mua. Do të trajtojmë shumë mirë, por nuk u bëre i bestisë shumë. Ha! Ikë qiu! Ja, Silja, falem fund koridorit! Shprit posh me iherë! Shprit posh me iherë! Ha! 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 Një djali të gjorë, që i përshmëritën për orë të tëra, fjallë të Biblës. Falni të më shoshë, doktor. Emë Nikolja, si tu është dora për mendimin t'i pari me ka mungesë e seksi. Seksi? Më ka kuptoj që seksi këtu? Në që që e më të kuptoj. Ja, ashe e në shpesh. Po, po ju? Po. Ashe ndo një dhe të beqat? Jo, po ju? Po. Qëfar në nga e të ndërë? Së më kujtoj, po ju? Së rikthehemi në studio, e lam të këty, Lorin? Mua mendoj që kjo ka funksionu. Kush është, nuk e kuptoj kush është provokimi në këtë rast. Provokim duke marrë ekstremitetin, kishim Lirin Bremen. Kishte një grua që vrau, për përhirë të Lirisë saj, vrau një seri meshkujsh, po themi për gjitha. Ta shi, kjo është provokim, sepse ne, që do me thënë me autori me pjesën, që ne duhet vrasim me radhë për irë të lirisë? Jo, themi, ne marim rasin ekstrem, që për irë shtypje, kjo është trua një kriminele. Dhe kjo provokon publik, për që ti të kesh një mendim tëndin në këtë loj provokacioni nga fjallet. Ajde të shikojmë gjithë premierat që janë me radhë. Unë them, nuk e diskutoj. Dhe në raport me gjithë premierat... Në raport që janë... Ku do të klasifikoj Ekus? Do të klasifikoj këtu, Elsa, se dalë ke disa premjera dhe të brëndshme teatri, kom parë nuk po flasë për këto që janë djashme, që dilet nga teatri normal, si kur së të ka ndodhur asilja. Për mendimin tim është e mbushur kronika e zezë shqiptare me ngjarje të tila, në mos më të këqija akoma. Në me thënë, kemi parë në është rregjur lëkura me trauma, kështu me që s'kemi më nevoj për trauma. Risia është se si ti artikulon çështjen. Si e shpjegoni që Floko është aty ku është dramaturgjia anglosaksone? Floko është aty ku është Miller, dy herë aty ku është Miller. Pamja nga ura, Shtrigat e Salemit. Mendoni që ka diçka këtu për të eksploruar, për të thënë? Janë vënien skenë që vinë falë Ekos mas mediatike. Për shtypja ime. Nuk ka ndonjë diçka të re që tu është rrisi. Jo, mos është ma afër kërkimeve që bën kjo aktor. Ta shi sigurisht, a i është kolos dhe a i ka dhe luksit për zjedhë atje ku është. Ta shi duhet jemi realisë në këtë pikë. Në teatr? Kolos në teatr? Timo Floko? Kolos në tërsit gjithë karierës ti për atë që përfajson. Ta shi se në base nuk është shumë teatr, është në kinema, është gjitha. Po që mua më duket që a i është të dramat e realizmë psikologjik, që për Pamje nga ura, ose dhe më mbrapa. Është tek dramat psikologjike në atë sens, aty ka shijen e ti dhe... Unë e kam parë shfaqen, nuk e di nga titulli apo nga Timo Floko, më vinte në mendje Vdekja e Kalit. Aty Timo Floko është fantastik. Është fantastik sepse ja lejon edhe mediumi. Është kinematografia që nuk do që ti të mbartësh një personazh, mjafton edhe 5 minuta se vjen një kat dhe ndërpritet. Kështu që nuk është teatri që të nxjerr lakuriq, po ishe i pabesushëm për një sekund të ragjith roli, ragjith vënjen skenë. Sikur kjo dilte në teatr, për te narrativës,
Do ishte diçka fantastike, por nuk duhet, nuk merret. E vërteta është që Schaffer ka një lidhje shumë të fortë edhe me kineman. Të dyja veprat që ai ka shkruar dhe Amadeusin. Po Formani është një kuedhepër, nuk është Formani. Kanë njohur ekranizime të dyja veprat. Po janë ekranizime dhe aty është ke spektakulariteti i masmediatik i gjës. Janë të dyja mbas suksesit Broadway-an. Me vdekjen e Kalit më kujtove një listë që po përpiqesha të krijoja aty ku janë përdorur kafshët. Edhe në kineman, edhe në kineman shqiptare. Kisha parasysh pylli i Liris, për shembull, i Gzim Erebarës, apo Beni Ecën Vet, i Gjanfize Kekos. Mund të duket pak naive kjo, përqasje, por pyetja ime ka të bëjë me si vinte marrëdhënia shpirtërore e një djaloshi me kafshën, sepse në fund-fundit, Ekus është kthimi në perëndi që i bën një kafshe si Kali. Është edhe Nietzsche brenda në të mos ka bofsha. Jo, si vjen kjo? Kafsha si diçka e purifikuar dhe purifikuese. Domethënë, ky binjakzimi i njerëzit me kafshën që mundohet është kjo tentativa për të purifikuar nga ligji, nga marrëdhëniet sociale, familjare, kulturore. Në përmjet kafshës. A është e kapshme kjo nga publiku shqiptar, në thënë kjo marrëdhënje? Nuk është dhe një marrëdhënje shumë e zakont me kafshën. I kërish pra këtë shtektim të shpirtit që provon Alan Strangu nga kafsha tek perëndia Jezu Krisht dhe këthim dhe mbrapa, mua më duke që kjo është një nga gjëra që ishte e hapërdar në ajër, nuk binte. Këtu është mungesa e regjisë, sepse aktori është, në më thënë ka këtë fizicitet, ka këtë mundësi fizike, për dhe aktoriale, sepse i dhe aktron, pavarësisht se me ato defektet e veta, të diksionit, të tjerë, për dhe kjo bën pjesë të krinia, dhe më thënë mund të meret si tilë, kështu që është aktori, po është mardhënja, është relacioni, midis simbolit. Simbolit del këshu si diçka embetur aty në fasad që nuk hapet. Nuk të thot, nuk të... Nuk e dekonstruktor. Janë shumë dakor, Romeo. Ka një sken në fillim që është me Jill, e kishte... Jill-in, se gjithë aktorët e thonë Jill. Nuk e kuptojnë të atër komtartë mos lakojnë emrat. Ekus e kishte këtë problem. A ka një skenë aty të zgjeruar që a ish kur është fëmijë vogël 6 vjetë që hypën me asaj dhe e ke të trajtuar aty që a i një mardhënje me Kalin, një balerin brapa dhe i po balzonte me ato. Në fund të fundit, kënë njeri bën një krim nga i kafshës që e adhuron, që e admiron. Dhe këtu ka një lidhje shumë të fort psikologike. Dhe thash, mua kjo gjë nuk më vjen, nuk më duke. Ka një mizansken, unë përreferojmë konkretisht asaj që pash, ka një mizansken tjetër që është për pare, kur vajza imson se si të fërkoj kurizin e Kalit, dhe vajza e shikon këtë sken, pak të nashu si që merdi mua, e shikon këtë sken si një raport të vetin që ajo me këtë sebep, po themi, duke fërkuar Kalin, do të afroj ke vetja. Dhe pa pritur shofim që aji harron vajzën dhe fillon meret me kurizin e Kalit. Më thënë që aji aty e gjenë gjithën. Këto gjëra janë detajet vogla që sëqarojnë për i rëtë në kësaj. Pra pëthem, në qëfar kontekstit, dakor... Në kontekstit simbolik, jo fizik. Nuk më duket që qaloj nga kjo munges. Më gjithës i është... Me ndonë që a e kam perceptuar njerëzit këtë mardhënje që mund kryoj psikika e një adoleshenti. Mëndja, zemra e ti, me një kafsh. A ka rëndësit madhe kjo për idenë që traton vepra? A ka rëndësit madhe që ne ta shikojmë të mardhënje? Se vepra funge më fund flet për atë që ne na mungon, drejt për së drejt. Ndoshta kjo mund tjetë shumë e lodhshme për të perceptuar, Lorin. Ne po sillim gjithë variacionet e mundshme. Absolutisht, dhe e kuptoj dhe debatin që hapë dhe gjitha, por në tërsit të tërës, në tërsit të tërës të asaj që do të thot vepra. Që aji e ka prekur, po pasaj për ta vënë peshore, për ta parë në total të gjithës, a cungon kjo mesajin që je vepra, mua më shumë më cungon mardhënja e parë realizuar e gjukacis me psikologun, sepse ajo e dëmton dramaturgjikisht atë që do të thot, që këto të dy nuk shkojnë do të më tutje se kjo flirt kështu formal që flasin për punën, kjo po e cungon, sepse kuptojmë një breng të ati që këto nuk kalojnë do të to limitet dhe dalë. Me që juri këtheve disa herë, roli i Luli Bitrit, ose Luli Bitri në këtë rol, që me ndonë? Në është një person dhe kjo vendosje e këtyre dyve nuk nduket që të thua është ja ka dhenë regjizori dhe nuk e realizuan. Kjo është një punë për bashkët që fillon që ke konceptimi e regjizorit. Në këtë sens, unë duat të ndalen dhe të them që kjo rast është një moment trajtimi më shumë se duat mere me aktorit.
Më shumë se duat merrem me aktorin. Pastaj do të panevojshme, do ai kjo është një e kaluar e tangent, për shkak me mollët kalohet në formë kjo e gjitha. Ndërkohë që kjo duhet të jetë realisht ajo që flasim ne, që duhet të jetë vërtet shumë shpirtërore, që këto shumë nuk shkojnë dot tek njëri tjetri përballë, po nuk kalojnë. Te generali i ushtrisë së vdekur kujtoi tani nga vënia në skenë që i ka bër Dino Mustafiç, e ka këtë element. Sa duket i pëlqen ta përdor. Nuk e kam parë, nuk e gjykoj. Unë e shikoj konkretisht në këtë që Luli Bitrin. Ishte mirë me diksionin. Timo Floko kishte probleme, nuk dëgjoi mirë. Diskutojm diksionin në Teatrin Nacional, diskutojm kishte mirë diksionin, ti do të themi çik më të shohim figurën, duhet shikoj figurën, duhet shikoj figurën në total se si ndërtohet. Po po në Teatrin Nacional, aktor të Teatrit Kombëtar diskutojm diksionin dhe vërtetësinë, është për mua është këto duhet jenë të padiskutueshme tek ato. Duhet të jenë, po si janë? Po duhet pra. Derz duhet të jetë Teatri Kombëtar nëse diskuton diksionin. Po për mendimin tim s'duhet të jetë sepse s'kemi librat përkthyer dhe s'kemi përkthyer Stanislavsin dhe kjo është turp. Tani ta bëjmë sikur e dim të gjithë, kur ti nuk e di, jo, nuk e ketë përkthyer. E ketë përkthyer në Kosovë dhe është në artë është e përkthyer jo, nuk është artë. Nuk është përkthyer. Kjo do kërkonte jo, prit se kjo është e rëndësishme. Kjo do kërkonte një emision më vete. Po s'diskutohet. S'diskutohet. Dhe këtu bëjmë sikur i dim gjërat dhe gjërat nuk e dim. Eksaktësisht. Këtu bëjmë sikur i dim gjërat dhe gjërat nuk e dim. Formohen aktorët, formohen regjisorët. Ka një fotokopje që është dukur nga vitet 60 që e ka përkthyer Petrozhei, ha? Dhe me këtë njerëzit tan vazhdojnë të flasin për Stanislavskin. Do të thonë kjo nuk është, tu je më shumë teatër bretian disa momente se sa Stanislavski. Do të thonë këtu do mos ngatrohemi më atë. Ky të lutem, fillon si teatër epik. Fillon si teatër epik dhe fillon si tragjedi, po si narracion dhe pastaj ndalon. Nuk është teatër me mur të katërt si Stanislavski. Të lutem, tash se smundem të nuk mund jo, Stanislavski është muri i katërt dhe është çasti intim brenda vetes. Po s'mund të them, nuk mundem. Dakor, ti po flet për teatër epik dhe ne s'kemi përkthyer teatrin epik. Ti ku e ke lexuar? Nëse kemi të përkthyer. Po e flet si një term, sikur e di. Se bëhen mirë apo keq, jo, se bëhen mirë apo keq, jo, dhe se nuk bëhen siç duhet, është tjetër histori. Po të lutem të qëndrojmë korrekt. Ne do të përfundojmë mendimin, artikulimin Luli Bitrit, diksioni i saj. Ishte e kuptueshme në një pikë ku sipas jo, për mua, nuk duhet, nuk duhet, nuk duhet diskutuar diksioni. Kishim për shembull Luli Bitri. Aja për një aktor, po Luli Bitri, Luli Bitri do kisha dashur të ishte akoma më pedagogjizuese nëpërmjet diksionit, domethënë të bënte pak atë mësuese, më racionale, më e ftohtë, domethënë të kishte mësuar më shumë kësaj gjës, po ajo të paktën kuptoi tek shqiptimi i fjalëve. Në rastin e Timo Flokos, kemi një problem ku fillon shfaqja me mikrofon, dhe në një pjesë del nga mikrofoni, do me thënë me zë normal, dhe kjo nuk duke si një gjetje regjizoriale, cila ishte një gjetje regjizoriale, do me thënë ka një kuptim dhe duhet ta shpjegojmë pse, por u duke si kur kishte probleme aktori, me zërin, me tonalitetin, do me thënë, kjo është i problem. Do me thënë, nëse nuk bëjmë këto gjëra që janë elementare, bazike, do të thënë të humbet komplet shfaqja. Mund të flasim për Brechtin, për Stanislavskin. Edhe një herë edhe për ta mbyllur me Timo Flokon. A mendoni që ky aktor arrin që ta bëj të vetën vuajtjen e Alan Strangut? Në këtë sens duhet të bërë më shumë, që për fundin dhe të gjitha. Sepse ka disa monolog në finalet pjesës që janë vërtet shumë të fuqishëm. Dhe për atë që thonë. Janë pak më shumë të trajtuar në formë dhe në se sa vërtet realisht. A ka për vuajtjen e dur që duhet ketë në fakt ky personazh, Romeo? Në tekst ka pika të caktuara që të jepë ritmin, ti vësh tekstin gjërave, dhe ku ti ndryshon si karakter personazhi, ku fillon e ndërvepron me Alanin, ku fillon bëhet pal me Alanin, dhe ku pastaj fillon e bëhet paragjykues mbi këtë personazh. Në këtë pikë, nëse nuk mbahet ritmi dhe nëse nuk dalin mirë këto thekse, vetë personazhi duket si ku reciton, do me thënë duken si butaforike këto monologje. Në vetë vete si monolog mund të qëndroj, po brënda gjithë itinerarit personazhit nuk bën lidhje, duket si diçka e forcuar. Kjo është një tekst që veprimi është i pandërprerë, do me thënë, dhe nga kjo aspekt mua më duke një gjë shumë e vështirë që
regjizori të ndaj tablot, skenat nga njëra tjetra. Shkallën e vështirësisë e kanë më të lartë për ritëm dhe për këtë lloj dinamike, se si shtrohet, se si vin ngjarjet informacionet, se si derivon të paktën akti i parë. Nga fëmijëria në aktualitet, domethënë ka një. Të gjitha këto rrjetin dhe janë copëza që plotësohen, çdo gjë vepron. Zgjidhja me dritat të cepi skenës që ndizet, personazhi bëhet prezant kur ndez dritat, flas për dy drita ato. Tash ti shikojmë gjithë këto detaje dhe mos hedhim poshtë çdo lloj gjëje për hir të problemit. Po përpishemi të rrokim të gjithë elementët. Absolutisht, po i hedhim poshtë nëse ti i fut të gjitha në një tenxhere. Këtë kam bërë unë me studentë mi të vitit parë të universitetit. Këto gjetje teatrale, po janë student vitit parë të universitetit, që s'janë as për teatr. Do më thënë, janë gjetje regjizoriale, pedagogike, elementare, bazike, gjërat e para që ti mëson, qoftë me dritat, qoftë me hyrjet, qoftë me hyrjet e artistit nga skena apo nga salla, do më thënë, janë gjëra që dijen prej shumë vitesh. Atëherë, diçka për vendosjen gjithë personazheve të cilët marrin edhe rolin e korit dhe qëndrojnë aty gjatë gjithë kohës në shkallët e skenës. Duket sikur janë edhe pacient në të njëjtin kohë. Duket si gjyqe, si seancë gjyqe që ato janë edhe gjykus, janë edhe fajtor, janë edhe pjesë. Gjestet, lëvizjet skenike që ata bëjnë në fillim apo në fund të tekstit, që thonë, të rolit. Ju duket diçka me vend, ju duket diçka. Janë thekse që evidentojnë idenë e veprës, të atit të cungimit që ka në bazë të karakterit, pak nësi që kuptovan, ose nuk janë levizjet njëjta. Gjeste mekanike. Gjeste mekanike që tregojnë një loj mekanizimit. Gjësaj sigurisht brënda lojt karakterit, se nuk janë të njëjt në gjitha personajet, janë të ndryshme nga një gërë tjetër. Dhe mendoj që kjo kërën thekse, edhe ulljet dhe përsëritje tre herë, që a i ullet ngrijet, ullet ngrijet, ose a i qohet, ka e ull, a i qohet, personajit tjetër e ull. Gjitha këto janë thekse që vërtetojnë dhe qojnë ujnë ke burimi i des që asa dunë sjedin. Për mu këto rrinë në ndryshim nga gjëra tjera që përmënda që nuk rrinë. Rrinë dhe mirë funksionojnë, sepse ndimojnë ati ku duhet shkoj. Romeo? Kjo ishte diçka e mirë e regjizorit, pjesa gjysma tjetër e skenës duhet parë dhe gjysma tjetër e skenës. Dhe me thënë ajo forma e kalit aty kërciste. Ju duket normale, ju duket korekte që këngët e reklamave që këndon Alan Strangu tjen në anglisht. Pyetja është, a duhet ishin reklama shqip? Po, duhet ishin shqip. Po, sigurisht në momentin që ti përmend vetingun dhe përmend një sër problemesh tona sociale, atëherë vër dhe reklama shqiptare. Ose ri pastaj atje ku është dhe mos e ngacmo. Kjo pikërisht bie në kontradikt me kopimet që zakonisht ne shqiptarët bëjmë. Se qofse Peter Shaffer e bën këtë provokim në Broadway, që është komercial. Për Amstelin, për patatinat layers. Që është komercial par excellence. Broadway është reklam, kjo dihet, dhe Peter Shaffer të paktën këtë gjë bën. E godet. Në më thënë, këtë e land, e shplan dërgjegjen e vetë, ne këtu asë këtë s'kemi guximi të bëjmë. Sepse po godit e reklamë, na godit e biletat, na godit e intervistat në televizionet private, etjere, etjere. Kjo shfaqe lejohet vetëm për moshat plus 16 vjeqë. Dhe është një shfaqe për të treguar se si rritet një fëmi. Do me thënë, ne privojmë posh 16 vjeqarve të mos e shojnë të shfaqe. Është korekte? Sigurisht, sepse a i bënë thirje për liri një brezi që ka bërë një sër kompromisesh dhe i bënë këtë provokim për liri. Do me thënë, ti ndalon këto grup mosha që të shikojnë veten e tyre në teatr, si thua? Po, besoj që është një provokim për liri i çfrenuar, i qfrenuar që në base duhet në qik një mosh më të pjegur për ta perceptuar së shtë të gjduhet. Në kontekstin për shumë, ajo del për balë prap të provokimi. Vajza fillon dhe të akuzon të direkt, në këtë sensës provokative, të akuzon të direkt pëse s'qesh, pëse s'qesh, pëse si e lirë, pëse e burgosë, pëse dhe unë me drejt mund të them që ku e ditë ti se si janë unë. Apo ja? Ky është edhe thelbi i problematikës, kam përshtypjen. Bëhet një person, kjo vajza e dashura e Alanit, që i bën me gisht publikut, për mua ishte egzageruar. Edhe për mua. Dhe me thënë, bëj pal me paragjykuesit, me ata që i gjykonin, dhe me thënë që gjykojnë dashurin, dhe me thënë, bëhet pal në këtë moment, dhe teatri në komplecin e vetë, dhe me thënë, jashtë të vë aty plus 16. Edhe thash, lakuriqësia të idealit nuk ishte as pak pornografike. Sepse ideali e mbante atë lakuriqësi. Dhe me thënë, e shumë i vërtet ka lakuriqësi. Pornografia është diçka tjetër. Dhe s'ka 12 vjeçarë që nuk e sheh pornografinë për media sociale. A ka diçka që ju ka mbetur në mendje nga teksti i Shafferit?
apo nga teksti I Shaferit në gojën e aktorëve shqiptar. Për shembull, për mua është mjaft I bukur momenti kur Emma Andrea thot: "Alani është vetvetja, faji është I ti, çdo njeri është vetvetja." Mua më pëlqeu I vetmi momenti Emma Andrea së shpikërisht ai para se të shtrihej për tokë, ku bëhet eksaktësisht një fanatike e besimit dhe aty e mban atë rolin. Do doja që ta kishte këtë koherencë, do të thënë këtë radikalitet të fanatizmit fetar gjatë gjithë kohës, do të thënë e pa lëkundur. Lorin, për shembull, mua më pëlqen kur ai deli kryqëzuar aty me Kalin, okay. Si Krishti dhe merr pamjen e këtij që merr fajet. Ky I merr fajet tona, do të thënë në këtë sens dhe ndryshon këtë. Mua kjo më pëlqen. Unë ju falenderoj shumë dhe shpresoj të ritakohemi. Për t'i risjell në një këndvështrim tjetër ato produksionet të teatrit kombëtar që kanë aq shumë nevojë të komentohen më pas. Faleminderit Lorin, faleminderit Romeo. Faleminderit. Natën e mirë.